Mirë se u rikthyet në program. Është momenti tani të japim vëmendje ditës biodiversitetit, edhe 22 maj që ka shënuar ditën ndërkombëtare të biodiversitetit, bën që specialistët të analizojnë se çfarë ndodh në Shqipëri me ekosistemin. Dënat janë pak më pozitive edhe për shkak edhe disa moratoriumeve dhe vendimeve që kanë marrë autoritetet qendrore, për shembull Ministria e Mjedisit, duket që ka disa rezultate pozitive në këtë drejtim. Megjithatë, në një vend që dora e njeriu çfarë nuk ka bërë natyrës, e ka masakruar deri në atë nivel sa ka prishur habitatet, ekosistemet natyrale. Ta flasim tani me Elvana Ramajn, e cila është përgjegjëse e sektorit në Ministrinë. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhe zonja Ramajn. Mirëmëngjes, një biologe në Ministrinë e Mjedisit prej shumë vitesh, besoj keni informacione shumë të plota. Çfarë ka shpëtuar nga Shqipëria, nga biodiversiteti në vendin tonë? Po, duhet të thënë që në fillim që ka shpëtuar aq sa mjafton për të menaxhuar në mënyrë të qëndrueshme që të sigurojmë ruajtjen, përdorimin e qëndrueshëm edhe mbijetesën e llojeve dhe habitateve për brezat e sotëm dhe të ardhshëm. Është një ditë, siç e përmendët, që është shpallur nga Asambleja e Përgjithshme e Komeve të Bashkuara që në vitin 1993 për të sjellë në vëmendje të gjithë komuniteteve të publikut rëndësinë e biodiversitetit, për të bërë që të kuptohet më mirë dhe për të rritur ndërgjegjësimin. Vetëm se të rikthehemi prapë argumentit që ne nuk kemi sjellë mirë në natyrën dhe kjo nuk është një gjë e re, këtë e dim. E dim sepse mjaft shohim masivet pyjor që janë shkatruar e përjedhoi duke u shkatruar masivet pyjor, kemi shkatruar edhe një pjesë të biodiversitetit në ato zona. Që do thotë se duhet të marrim masa disa herë edhe drastike, siç e përmendët, tashmë në vitet e fundit ne kemi një përvojë do të thosha pozitive dhe ky është vlerësimi jo vetëm i Ministrisë Mjedisit dhe institucioneve shtetërore, por dhe ekspertëve të pavarur, shkencëtarëve, ekspertëve të fushës, shoqatave shumë të specializuara që do të thosha kanë ardhur duke u rritur dhe në Shqipëri. Pra kemi moratoriumin e gjuetisë në vitin 2014, i cili përfundoi në mars të vitit 2016. Kemi bërë një vlerësim të detajuar me asistencën edhe të projekteve të huaja, do të përmendja këtu projekt të Bashkimit Evropian IPA Natura 2000. Pra kemi pasur një asistencë për të bërë këtë vlerësim të detajuar dhe në përfundim kemi dalë në konkluzionin që kjo periudhë ka shërbyer për të rivendosur qetësinë. Kuptohet 2 vjet në termat e biodiversitetit nuk janë shumë, por është vendosur qetësia në shpendët migrator të ujit, të cilët qoftë dhe gjatë shtektimit të tyre pësonin humbje të mëdha në Shqipëri. Pra, është vendosur qetësia, vlerësimi si vjetëm janarit ka të reguar që kemi një rritje prej afra 5.000 shpendës ujor, që nuk janë pak nga rasime vitet e tjera, me gjithse duhet të në që si vjet ka qenë një dimërin ngrohtë dhe kjo ka efektin e ti në parametra teknik. Dhe bazuar në këtë vlerësim, shpendët kanë filluar të afrojnë bregut për para, për hirtë mungesës të qetësis largoheshin, kanë dhe ato sjeljet e tyre, shumë të studiuara dhe ndërkohë që për faunën toksore gjithnjëherë më shpesh llojet e tilla të ralla si ariu i murm apo riçepulli kanë filluar të filmohen nëpër llojet nëpër zona të ndryshme kryesisht parqe kombëtare. Pra si përfundim të gjithë këtij vlerësimi Ministria e Mjedisit pas konkluzioneve të arritura doli me një propozim të ri për shtyrjen e moratoriumit gjuetisë për një afat tjetër 5 vjeçar. Megjithatë, keni kundra një komunitet siç është ai i gjahtarëve. Dhe po nga ana tjetër edhe pavarësisht se përpiqemi të kuptojmë që ka një moratorium këtu, për thënë të vërtetën se në këtë vend jetoni ju dhe ne zonja Ramaj, ligjet këtu shkelen për gjëra shumë të rëndësishme, jo për çështje të mbrojtjes të habitateve natyrale apo edhe moratoriumeve. Do thënë, nuk e di, po pak kemi dëgjuar që të ketë një lloj ndëshkushmërie për ata që e shkelin këtë. Për të kuptuar deri në ç'nivel është masa mbrojtjes së ekosistemeve në Shqipëri. Unë që jetoj në Tiranë, ndoshta dëgjuar nga ju mund të kem thjesht një gjë dëgjuar, por realisht për ta kuptuar se si e masni dhe
kush ndëshkohet nëse shkel ndonjëherë moratoriumi, çfarë masash janë marrë? Janë marrë masa nga kuptohet që kjo është pjesë e punës së organeve të kontrollit, të Ministrisë së Mjedisit, Inspektorati Shtetëror i Mjedisit dhe i Pyjeve, ka qenë vazhdimisht në teren. Shifrat për dy vitet e zbatimit kuptohet ka pasur dhe, më thënë të jemi të... Edhe abuzime shkelje, ka pasur dhe raste të shkeljes, por kemi pasur edhe raste, si pas kuadrit ligjor në fuqit, të dënuara me gjop, kundërvajtje administrative, pasi për penale nuk kemi referencë në kodin penal, dhe gjithashtu në bashkëpunim me policinë e shtetit, që kuptohet në këtë rast është një aleat i oni mjaft i rëndësishëm, kemi pasur raste të mbi 300 armë çifte, gjithashtu të sekuestruara. Kuptohet që gjithmonë ka vend për përmirësim dhe do thosha këtë që përveç organeve shtetërore të ngarkuara me ligj për zbatimin e moratoriumit, në këtë periudhë jemi munduar të bashkëpunojmë edhe kemi patur bashkëpunimin e shoqatave mjedisore të specializuara për natyrën, të cilat dhe ato kanë bërë monitorimin në teren dhe kanë siguruar raportet dhe gjetjet e tyre. Do thosha edhe diçka tjetër, që pjesa e mbrojtjes së llojeve është njëra anë e medaljes dhe kuptohet shumë e rëndësishme të llojeve të faunës e egur. Ndërkohë, kemi përruajtjen e biodiversitetit një komponent shumë të rëndësishëm, si që është menaxhimi integruar i zonave të mbrojtura. Së pari krijimi dhe pastaj menaxhimi. Me komponentin e parë në Shqipëri jemi goxhat avancuar. Aktualisht kemi 16.61% ose 477.000 hektarë. Përpara se të kalojmë në studion paralele, do doja që në fakt zonja Elvana të na thuash çfarë ndodh me shpendët e egër dhe shqiponja që na karakterizon. Ka ndonjë shqiponjë në Shqipëri, se na kanë thënë që janë 4-5, po nuk e di çfarë konfirmon. Dikush nga Ministria e Mjedisit. Ministria e Mjedisit të do na di merr nga shkencëtarët, okay. Normalisht e fushës, numri është i kufizuar, ka ardhur në rënje. Është një lloj i cili është për këtë arsye është një lloj mbrojtur i listuar në listën e kuqe të shpendëve të Shqipërisë, të llojeve të faunës të Shqipërisë, domethënë që absolutisht nuk bëhet fjalë për objekt gjuetie, nuk diskutohet kjo pjesë, por përveç kësaj këto lloje të mbrojtura janë subjekti masave të veçanta menaxhuese. Do me thënë, plane veprimi në terma më konkret dhe zbatime plane veprimi me masa konkrete që do sigurojnë mbrojtje në habitatit dhe të lojtë. Me gjitha të përparë disa kohë shkarkulloj në internet një foto që vinte nga Hasi e një shqiponje që mendohej se ishte goditur në ajer edhe mbahe... Kampar. E keni parë? Kampar. Do me thënë, ne themi, vëndi shqiponjave, mendojnë që a i bëjmë shqiponjave dhe i kemi asë me gishtat e një dore. E njohjes me vlerat, kam idenë që dhe është një pjesë jo më pak e rëndësishme, se sa edukimi, ndërgjegjësimi, është ajo që pikërisht që dita biodiversitetit që në të ri. Nuk diskutohet. Me gjithatë, do duhet këtë reagim, reagim në institucionës, se këta dhe e tregojnë, e nxirin Facebook, e të rëndë që kanë shtën një shqiponje dhe kanë rëzuar. Do të lidhemi tani me Rovena Rozhan, është këshilltare për mediat në Ministrinë e Mjedisit. E bëjmë takimin me të pothuajse çdo vit për festivalin e filmit mjedisor, ku ne po kuptojmë që nëpërmjet edhe formave siç është media, ndërgjegjësimi, fushatat promocionale, por tani edhe filmi si mesazh kërkojnë që të shkojë tek njerëzit për respektimin e habitateve, mjedisit edhe ekosistemit. Mirëmëngjes Rovena. Mirëmëngjes Ana. Çfarë do të përmbaj festivali këtë vit nëse hym konkretisht? Më lejo të them që festivali këtë vit ka një kohëzgjatje shumë të shtirë se sa në tre edicionet e më pashme dhe ka nisur në datën 22 që është dita ndërkombëtare e biodiversitetit për të mbyllur pikërisht në një tjetër ditë me të vërtet shumë simbolike për mjedisin që është dita botërore e mjedisit data 5 qershor. Çfarë do të përmbaj? Minimumi 60 filma nga 29 shtetet botës, tituj mjaft të spikator të cilët janë vlerësuar në festivale të tjerë në botë, festivali që përkasin gjinisë të dokumentarit gjithmonë, do të përmbaj filma të rinj përsa i përkasin përket prodhimeve shqiptare, por mbi të gjitha ajo që dua të tërheq vëmendjen është se festivali në këtë kohë shtrirje që ka do të ketë edhe 5 forume diskutime ku do të ketë
ekspertë kombëtar edhe ndërkombëtar, të cilët do të flasin për çështje të ndryshme, të gjitha të lidhura me mjedisin. Përfshir këtu për shembull gruaja dhe mjedisi, shëndeti dhe mjedisi, pjesa e bujqësisë, por sidomos ndryshimet klimatike, të cilat janë kryefjala e sfidave globale mjedisore. Lovena, kur shikon pamjet e spotit, vjen fjalia e Shako Hoxhës, Shqipëria më e bukur në botë. E keni parë vetëm anët pozitive në këtë festival, apo jeni marrë dhe me ngjarje që janë prekse? Për shumë, imagino si kur të bënit historinë e Shqiponjës që foli Eno. Historinë e Shqiponjës do t'u alëm artistëve që ta bëjnë, sepse organizatorët, Ministri i Mjedisit dhe Delegacioni Europian sigurisht që nuk mund të bëjnë një gjë të tillë. Përkundrazi, festivali është, si të themi, skena e duhur për të gjithë ata, është ekrani i madh, është hapësira e madhe për të sjellë të dyja pamjet e gotës gjysmë të mbushur, edhe atë që është mbushur pjesën e mbushur pra dhe pjesën që realisht shihet bosh. Dhe po të shohim të gjitha filmat, të gjithë filmat që janë përfshirë në këtë festival, në këtë edicion të katërt, sillin të dyja anët, sillin syrin pozitiv, sillin edhe pjesën negative, sillin histori personale që janë shumë të veçanta dhe këtu do të rishja vëmendjen e kineastëve që ti shikojmë pak kineastëve shqiptarë që kanë më pak përvojë se kineastët e huaj, të shikojmë pak me një sy më specifik fenomenet e natyrës, historinë njerëzore, të cilat ndoshta jo në mënyrë të drejtë për drejtë, por në mënyrë të tërësorë përcjellin shumë tek njerëzit. Mbi të gjitha arrisin ndërgjegjësimin e tyre. Mirë, Lovena, faleminderit, suksese me festivalin. Shumë suksese, ditë mbar. Na është bashkuar për të disatën herë në studio tani për të folur po për të disatën herë për kalin e qyqes. Është me ne një nga biologët Mirjan Topi, ideator për realizimin e grafitit PPNEA. Është një grafit i cili kërkon që të cilë në qëndër të vëmëndjes dhe të ndërgjësoj njerëzit për këtë shpend rral, apo jo? Ja, ku është? Edhe regjia jua nëzirë tani në ekran që ta ilustrojmë. Është një shpend i rral që mos nga trojnë ata që nga të gjojnë, se në momentin e partë të duket si kur këtë bësh me një kal. Ja, kali që i që të kemi folur. Oke, jo, ne i kemi folur disa herë e njojmë, po unë kur e kam parë për herë të parë, kam menduar kur e kam dëgjuar që është një kal. Është një shpend i rral që gjendet në Vlorë. Mirëmëngjes, mirë shumë faleminderit për ftesën dhe ju lutem lejoni që edhe unë të uroj të gjithë ndjekësit e Wake Up-it për ditën ndërkombëtare të biodiversitetit. Po kali i qyqes është një shpend shumë i rrallë, është një ndër simbolet e biodiversitetit të vendit tonë, është një ndër ato lloje të cilat ne i quajmë lloje flamur ose lloje ombrell, çka do të thotë që në një mjedis natyror ku vërehet kali i qyqes, pra është direkt indikator i vlerave të larta natyrore të këtij mjedisi. Kali qyqes dikur ka qenë lloj i zakonshëm në territorin e Shqipërisë. Shihej kudo, ndërsa sot kanë mbetur vetëm 5 çifte. Po pse quhet kali qyqes? Se jam kurioze. Atëre kjo ka të bëjë me një legjendë. Qyqja është ajo që vajton, e kupton që ka një që sens pejorativ pak, që këndon se kur këndon qyqja fon se është gjë e mirë. Çfarë bën ky kali tani? Kjo ka të bëjë me një legjendë shumë interesante, e cila është edhe në simbolikën e grafitit, i cili po shfaqet në ekran. Kali qyqes është një shpend shtektar i cili folezon në Shqipëri. Dimrin e kalon në vendet e ngrota. Në rastin e popullatës kalit qyqes së vendit tonë, dimrin e kalon në Afrikë. Në prak pranvere, populli gjithmonë shihte në qell siluetën e kalit qyqes dhe në të njëjtën kohë dëgjonte edhe qyqen. Por kali qyqes është një shpend shumë i madh. Gjatësia hapjes krave shkon rreth 2 metrë, ndërsa qyqja është një shpend shumë i vogël, por populli e kishte vënë re që edhe qyqja është shpend shtektar dhe vjen në Shqipëri në të njëjtën kohë me kalin e qyqes, por duke parë për masat shumë të vogla të kalit të mfalnit qyqes. Populli mendonte që një shpend kaq i vogël nuk ka se si të vijë. I masa një kal. Nuk ka se si të vijë nga mijëra kilometra larg i vetëm, kështu që populli mendonte se qyqja hipte në kurrizin e kalit qyqes dhe kali i qyqes e sillte. Edhe grafiti e tregon, në fakt, është në grafit. Për ata që kanë pasur kuriozitet edhe si mira donin të shkojnë deri në detajet, ndërsa për ata të tjerët që natyrisht e njohin edhe ju e keni bërë këtë grafit, mendoni që në këtë formë do të ketë një ndërgjegjësim publikut. Janë vetëm 5 çifte siç thatë, edhe ne po diskutojmë pak më parë edhe për Shqiponjat. Jemi vendi i shqiponjave, por shqiponjat nuk numërojnë as me gishtat e një dorë, do thotë që janë shumë pak.
Pikërisht, Eno. Do të që kemi trëmbur shpendët edhe nuk krijojmë habitate, kemi prishur habitate natyrale për ta? Absolutisht, shumë e vërtet, sidomos shqiponjat ose shpendët grabiqar, janë ndër llojet më të rrezikuara në Shqipëri. Kryesisht janë vrarë për taksidermi, pra për balsamosje. Ne shqiponjat sot, sidomos shqiponjën e malit, e cila është simboli i flamurit tonë kombëtar, është shumë e vështirë ta shohësh sot në terren dhe shumë e lehtë që ta shohësh po, në për lokale, shton tash një drekë në për fshatrat të fundit. Pikërisht në për hotele, në për bare, biles është e çuditshme në disa zona. Mund të shohësh restorante të cilat janë kthyer në muze natyror. Mund të shohësh 5-6 arinë të vrarë në një restorant, flamingo, pelikan, domthonë pothuajse të gjitha llojet e rrezikuara të vendit tonë. Restorantet janë kthyer në mini muze. Dhe taksidermia, përpos që është e paligjshme, pra balsamosja është tërësisht e paligjshme dhe ndalohet nga ligji shqiptar për llojet e rrezikuara. Po pse nuk punon këto raste? Informacionin tuaj, nëse e keni gjithë. Kjo është një pyetje e drejtë, po nuk, domethënë është mungesa e zbatimit të ligjit. Domethënë është edhe përgjigjja është Dhe pëndoshi për shumë okay. doktor restorante në iherë kur shkën për periuda fushatash, sa nga këta që janë pushtet ulen hanë i drek, pa fund. Me gjitha të, qëndrojmë pak të ka jo që do duhet bëhet. Ju jeni edhe ideator i këti grafiti, i cili është i malë. Sa kohë është dashur që të bëhet, se është faqe një palati? Po, atëre, ideja për këtë grafit ka nisur rreth 6 muajnë për para. Ideja ka qenë e grupit punës të projektit cili nuk drejtoj, ndërsa koncepti, pra ajo se çka do të pikturohet, është vendosur mbi bazën e një diskutimi të gjerë, ku janë përfshirë artist, ekspert mjedisit dhe ekspert turizmit. Qëllimi i këtij grafiti është promovimi i vlerave turistike dhe natyrore të zonës së Vlorës. Për realizimin e grafitit janë dashur rreth 3 javë. Grafiti është realizuar nga një kompani bulgare. A, se kanë bërë artist shqiptar? Jo. Ne vetëm i balsamosim. Qartë. Nuk kemi marrëdhënie. Mirë, unë ftoj edhe Taulant Binon, që jemi në kuadrin e shpendve, të bëj po ashtu një grafit për pelikanin Kaçurrel. Po. Se edhe për të kemi dëgjuar kaq shumë, sa që mirë kali qyqes, po pelikanin Kaçurrel tani do duhet po ashtu të bëhet për ndërgjegjësimin. Faleminderit që ishe në program. Faleminderit shumë. Ne do të ndalemi këtu. Ka muzikë të mirë tani si çdo ditë, si çdo mëngjes në Top Albania Radio në Top Channel. Kur të rikthehemi, do të diskutojmë pas lajmeve Top Albania Radio. Një tjetër do të flasim për maratonën e parë të kodimit vetëm për vajza. Mirë, ata që edhe në IT ka vajza të cilat mund të bëjnë më të mirën dhe tregojnë që nuk është e ndarë me gjini kjo punë. Po këtë vetëm pas pak qëndroni me ne.